Parashikimin e institucioneve ndërkombëtare për ekonominë shqiptare duket se paralajmërojnë një periudhë të vështirë. Këtu nuk bën përjashtim as tregu imobiliar, i cili pas goditjes së tërmetit të datës 26 nëntor të vitit të shkuar, mësoi një goditje tjetër me pandemi. Ne do diskutojmë më gjerësisht për mënyrën se si le të themi për ecurinë e tregut imobiliar dhe çfarë parashikohet të ndodhë me të dhe cila ka qenë situata në muajt e shkuar, dhe do të jemi në një lidhje të drejtpërdrejtë me zotin Erjon Sula, pedagog dhe themelues i portalit njoftime.al. Cila ka qenë situata për gjatë muajve që lam pas me tregun imobiliar në vend? Në fakt, dinamika e tregut imobiliar ka qenë pak si me luhate të mëdha gjatë këtyre kohëve, duke filluar që nga shtatori 2019-s deri në ditët e sotme. Kjo për vetë faktin sepse gjatë kësaj periudhe ka ndodhur shumë dukuri në Shqipëri të cilat e kanë luhatur këtë treg imobiliar. Për shembull, duke filluar nga tërmeti, duke filluar nga shtatori deri në fazën e nëntorit dhe më pastaj duke u përshkallëzuar në fazën e pandemisë. Duke ditur se pjesa fillestare nga tërmeti ka sjellë që pronat imobiliare që kanë qenë në Durrës kryesisht kanë pasur një luhatje, një ulje të çmimeve, si themi. Dhe kjo pastaj më mbas është përkthyer nga dukuria e Covidit, është përkthyer në një luhatje tjetër. Për sa i përket dhjetorit, ju kam dërguar dhe disa statistika, për sa i përket dhjetorit, mbas fazës, si të themi, të tërmetit, kjo ka shtuar, në fakt ne mendonim se do të shkonte më keq pjesa imobiliare, por nuk ka qenë ashtu, domethënë ka qenë një përmirësim i situatës për sa i përket dhënies së pronave me qira. Shumica e banorëve përpara nuk i pëlqenin pronat të cilat ishin kryesisht në katet e para, për shembull kati 0 ose kati parë, si mund ta themi, që nuk parapërqej shumë nga qira Mars. Kjo duke ditur se tërmeti bëri efektet e veta, kryesisht banorët fillonin të pëlqenin të gjitha pronat që ishin në katet e ulta. Dhe bëri në një formë rritjen e çmimeve të këtyre kateve. Domethënë, ndodhin këto dukuri dhe kryesisht çojnë kërkesën në disa drejtime të cilat ndoshta më parë nuk merreshin parasysh. Kryesisht katet e fundit, katet 0, ishin ato që ishin më të zhvlerësuar më përpara, por më pas kjo përktheu në një rivlerësim të tyre. Pra, për sa i përket, po thoni që këto dukuri që kanë shoqëruar 6 mujorin e fundit, le të themi, kanë pasur një ndikim sipas specifikave të tyre tek nevojat, tek blerjet, tek nevojat për qira të konsumatorit në këtë rast? Unë kam nxjerrë disa statistika duke filluar që nga prilli 2019 dhe deri sot. Për shembull, vitin e kaluar, 2019, Bashkia e Tiranës nxori një urdhër për dhënien e kredive të buta deri në fund të prillit. Pra të gjitha ato familjet e reja, çiftet e reja, të gjitha që bënin aplikimin në Bashkinë e Tiranës, mund të përfitonin një kredi të butë. Kjo bëri që të rritesh kërkesa për blerje apartamentesh deri në prill. Nga maj, qershori dhe korriku ka pas një rënje të kërkesës për blerje, por gjithashtu edhe për qira. E qartë. Ku kjo kërkesë për qira është rritur vetëm në dhjetor, janar dhe shkurt. Kryesisht edhe në këtë periudhë ka pas një rritje të kërkesë edhe për blerje, duke ditur se një pjesë e njerëzve që humbën shtëpinë ose patën dëme të shtëpisë rimenduan që të blenin një apartament tjetër. Kjo ka sjellë dhe këto ndryshime. Në fakt, banorët arritën që të kishin, domethënë tregu arriti një dinamik shumë të mirë mbas tërmetit, sepse përsëri Bashkia e Tiranës nxori urdhrin e kredive të buta. Këto efekte të kredive të buta do të jenë pozitive deri në shtator të 2020. Besoj se efektet negative mund të fillojnë diku nga nëntori i 2020-s. Pra, nga ditët e sotshme deri në nëntor të 2020-s, ne nuk do të kemi efekte negative për sa i përket sektorit imobiliar. Këtu flas edhe për qerat edhe për blerjen. Dua të ndalim paksa tek kjo që thatë. Prezenca ose le të themi ky aktor kaq i rëndësishëm siç është qeverisja vendore. Në Tiranë është shumë më shumë se sa në qytetet tjera. Le të themi banesat sociale. Çfarë ndikimi ka në tregun imobiliar? Le të themi prezenca e këtij aktori a vendos ekuilibra midis
le themi blerjes dhe shitjeve të kërkesës dhe banesave? ofertë. Jo vetëm ky faktor, por janë dhe faktorë të tjerë. Për shembull, qeveria nxori një urdhër ku bizneset, kryesisht bizneset e mëdha përfituan, që bënte një, si thua, një lloj amnistie të vogël për dividendin e kompanive. Pra, shumë kompani kishin akumuluar fitimet e tyre, ndoshta kishin paguar tatim fitimin, por nuk kishin bërë ndarjen e dividendit në kompanitë e tyre. Këto kompani deri në ditët e djeshme gjendeshin me një, si thua, fitim të pashpërndar në gjendjen e tyre financiare. Qeveria nxori një urdhër dhe në fakt ishte goxha lëvizje bukur e qeverisë, por nuk e di pastaj në aspektin etik se sa do të ishte qenë etik kjo gjë, por nxori një urdhër ku të gjitha këto kompanitë mund të shpërndanin dividendin e tyre, përfshirë këtu dhe vitet e mëparshme, pra dhe vitet e mëparshme të pashpërndarë të këtij dividendi, ku kalonte taksimi nga 15% në 8%. Kjo i bënte këto kompani që të arrinin që të kishin likuiditet më të madh, sidomos themeluesit e kompanive ose më saktë aksionerët e tyre, të kishin një likuiditet më të madh në portofolin e tyre. Duke ditur se Shqipëria nuk është një vend i cili ka një bursë ose investime alternative, investimi në prona ngel, si thuash, një ndër investimet primare ose kryesor për të gjithë ata persona të cilët gjenerojnë kapitale në portofolet e tyre. Angazhimi më i madh në ndërtimin e banesave nga ana e qeverisjes vendore, po themi, është një element shumë i mirë sa i përket tregut imobiliar. Shton, le themi, vendos ekuilibra, përmirëson situatën. Dhe vendos rregulla gjithashtu, besoj. Patjetër. Unë bashkë kemi bërë një intervistë që kemi folur radhën e kaluar që kur u bë ulja e rivlerësimit të shtëpisë, pra kur u nxor urdhri nga Ministri i Financës që që është bërë dhe tani me 3%, u nxor një urdhër ku rivlerësimi i shtëpive kalonte nga taksimi nga 15% në 2%. Kjo e bëri menjëherë luajti gjithë mekanizmat dhe dinamizmat e tregut dhe bëri që të rritesh një kërkesa thuajse në maksimumet e vet. E njëjtën gjë ndodh edhe tani. Pra janë këto dy faktorë, gjetja e kompanive ose investitorëve me kapitale në portofolin e tyre, që kryesisht investojnë në sektorin imobiliar, sepse nuk kemi forma të tjera ose më saktë imobiliare është ajo kryesorja, dhe dyta pastaj Bashkia e Tiranës dhe format e tjera që janë gjendur për rivlerësimin e shtëpive që ndihmojnë të gjithë të rinjt ose të gjithë investitorët për pronat imobiliare. Kohët e fundit kemi gjetur interes për sa i përket vilave, kryesisht nuk kanë qenë shumë të zhvilluara në nivelin e shitblerjes, por kohët e fundit kemi gjetur një interesim shumë të madh kryesisht për vilat. Shpjegohet sepse në këtë lloj dukurie, për flasim për pandeminë dhe tërmetin, nuk bie çmimi i pronave primare, pra apartamenteve në Tiranë, kryesisht ato në qendra si bëhet fjalë, por bie çmimi i pronave të luksit. Pra, një biznesmen i cili ka pasur një vilë të cilën e ka pasur për investime, për të shpëtuar biznesin e vet mbas pandemisë, pra i duhet likuiditet, për të shpëtuar biznesin e vet, vendos më mirë të shesi vilën se sa të dëmtoj biznesin e vet. Kështu që bën që këto vila të futen, të implementohen në tregun e shitjes. Dhe nga ana tjetër kemi një kërkesë e cila për shkak të pandemisë kryesisht janë këto vilat në plazh, duke ditur se njerëzit do gjenden të izoluar këtë vit në pamundësi për të shkuar të kryer pushimet jashtë shtetit e tjera, e shikojnë blerjen e këtyre vilave, sidomos ato që janë me një çmim goxha ekonomik, e gjejnë blerjen e vilave si një zgjidhje alternative. Kemi parë së fundmi një rritje, le themi, galopante të çmimeve. I referohem viteve të fundit, si në qera ndoshta jo dhaj shumë, por në blerjen, në çmimin e metrit katror në zonat të veçanta të kryeqytetit. Siç e thatë edhe ju pak më parë, për gjatë muajve të fundit, pandemia, por dhe tërmeti duket sikur ka goditur këtë rritje galopante, po i ul pak sa këto çmime. A është një orientim drejt, le themi, logjikës ekonomike që funksionon, le themi, me tregun imobiliar, po shkojmë drejt çmimeve reale? Nuk mendoj se do të ketë një rënje të çmimeve të pronave. Kryesisht flas për Tiranën.
Ndoshta në qytetet e tjera do të ketë një ulje të çmimeve, sidomos ato qytete që nuk kanë rritje ekonomike. Tu përjashtojmë Vlorën, përjashtojmë Sarandën, përjashtojmë Durrësin dhe ndonjë qytet tjetër, por për Tiranën nuk besoj se do të ketë rënje të marrin një logjik të thjeshtë. Nëse ju do të ishit një familjar i ri në moshë dhe do të kishit një punë të mirë, investimin e parë që do të kishit bërë, do të kishit blerë një pronë. Mbas disa të kohësh ju, mbasi keni blerë këtë pronë, keni akumuluar para të tjera, kryesisht investoni që të bëni një pronë të dytë për ta lënë atë me qera si një formë investimi të sigurt. Mbas kësaj, kaluar vite, përsëri do të kishit bërë një pronë tjetër për të siguruar fëmijët tuaj. Dhe kjo në vazhdimsi, pra kryesisht në Shqipëri, prona ngelet si forma e vetme e investimit më të sigurt në Shqipëri. Kjo e bën që këto çmime mos të bien kurrë, ose më saktë, gjithmonë përqendrimi të jetë në këto drejtime, sepse jo të gjithë shqiptarët që akumulojnë të ardhurat e tyre duhet që të bëjnë biznes në SSB, ose të investojnë në biznes, sepse kryesisht në Shqipëri kjo formë investimi nuk është shumë e rregulluar. Pra, prona ngelet investimi primar dhe, si thua, kanali primar i investimit në Shqipëri. Për aq kohë sa do të jetë kjo lloj forme, asnjëherë nuk do të kemi një rënje të çmimeve, ose do të kemi rënje të çmimeve, por vetëm me dukuri sporadik, por jo nuk mendohet që në afat gjatë kjo do të ndodhë. Pse nuk do të ndodhë kjo gjë? Sepse, për shembull, ne aktualisht në Tiranë, ju e dini, sapo ka mbaruar një kull pranë stadiumit. Ajo kull do të pretendohet që të mbushet me biznese. Pra, ato ambiente do të jepen me qera, ose do të e njëjta gjë dhe për shumë aktivitete të tjera ose godina të tjera që janë ndërtuar në Tiranë. Duhet të dimë që gjatë kohës së pandemisë në këtë periudhë tani, nuk është se ndërtimi është frenuar. Të gjitha ndërtimet kanë vazhduar të ndërtohen. Pranë liçenit të Tiranës, por në fakt ndërtimi është një proces më i gjatë se sa le të themi 6 muaj, që është kjo periudha e këtyre dy fenomeneve të cilat goditën ekonominë shqiptare. Është një ecuri shumë më e gjatë, apo jo? Dhe ndoshta kjo është dhe arsyeja që nuk ka një stepje. Ndërtimi ndoshta mund të psojë një goditje, por do të vazhdojë gjithsesi. Por gjithsesi, a pasqyron le të themi ndërtimi ecurinë reale të ekonomisë shqiptare? Kjo jo. Sepse ndërtimi është si një vegël ose një instrument kryesor i investimit, por për sa i përket ekonomisë, pastaj është dukuri tjetër që nuk varemi krejtësisht nga ndërtimi. Ka një peshë për sa i përket ekonomisë, sepse jep kontributet vaje, si në taksat bashkiake etj. Dhe në punësim, por nuk është vegla kryesore e ekonomisë shqiptare. Duke ditur se dhe qeveria nuk e ka fokusuar të gjithë vëmendjen e saj në këtë drejtim, por është fokusuar në drejtime tjera. Çfarë po e shtyn ndërtimin sot? Dhe çfarë po e shtyn? Pse ky zhvillim kaq i madh sa i përket ndërtimit, ndërtimtarisë në Shqipëri, kryesisht në Tiranë? Unë po i referohem një deklaratë të kryetarit Bashkisë Tiranës, Erjon Sula, i cili kishte një mendim që duke ditur se Tirana nuk e ka luksin që të shpërndahet në mënyrë horizontale, sepse nuk kemi dhe infrastrukturë për ta menaxhuar këtë gjë, ka menduar që ndoshta do të kishte qenë forma më e mirë që ndoshta kullat ose dëndësia më e madhe e godinave do të kishte qenë një zgjidhje, duke ditur se kjo limiton transportin nga një vend në një vend tjetër. Dhe prandaj po të shikoni, po të vini re kohët e fundit në Tiranë, dhënia e leve të ndërtimit ka qenë goxha e tolerueshme nga kryetari i bashkisë ose nga Bashkia e Tiranës, dhe kjo ka bërë që kullat janë në vazhdim të ndërtimit. Një tjetër e kemi të ish shtatxhuxhat ka qenë zona e shtatxhuxhave, si thonë më përpara, që po ndërtohet shumë kaqe, shumë e madhe, por kjo godinë do të mbushet me banor, do të investohet aty, kështu që përveç kësaj ka dhe kulla të tjera që po ndërtohet. Zera jo zyrtarë thonë që pranë teatrit shumë shpejt do të ngrihen kulla të tjera, por janë jo zyrtare, nuk mund të them me siguri, por kanë arritur një pikë mirë në një ishe me pronarët, kështu që. Në fakt, tregu imobiliar është po prap një fushë shumë e rëndësishme, e ndërlidhur ngushtësisht me ndërtimin. Por a janë të dyja, le të themi, pasqyrë
siç e thatë edhe ju, ndërtimi jo dhe aq, por tregu imobiliar, sa i ndjeshëm është ai me zhvillimin ekonomik? A gjendet ai më pranë ndoshta? Duhet të them të që ndërtimi, çmimet e pronave në Shqipëri nuk pasqyrojnë asnjëherë ose paktën deri tani nuk kanë pasqyruar gjendjen ekonomike në Shqipëri. Pra, nuk shkon në paralel ndërtimi me ekonominë shqiptare. Por gjithmonë ka arritur 4.000 euro çmimi i pronave në qendrën e Tiranës. Dhe kjo, po ta krahasosh me disa vende të tjera, arrin në disa pika që çmimet janë shumë më të shtrenjta se sa duhet. Dhe kjo është e pranueshme nga të gjithë. Problemi është që njerëzit që kanë të ardhurën në portofolin e tyre nuk kanë formë tjetër investimi dhe janë të detyruar të investojnë në këtë lloj sektori, sepse është më i sigurt. Atëherë e bën këtë lloj qasje shumë të shtrenjtë. Por referuar Tiranës, ju pa diskutim nëpërmjet të dhënave që dispononi keni një pasqyrë të saktë, një panoramë të saktë të situatës. Ku gjallëron më shumë, ku gjallon më shumë kërkesa dhe oferta? Unë ju kam dërguar dhe disa statistika për sa i përket zonave më të preferuara në Tiranë, si për blerjen dhe për shitjen. Për shembull, për sa i përket aktivitetet biznesit është kryesisht zona 21 vjetorit. Aty është e përqendruar më shumë kërkesa për aktivitete biznesi, po dhe si oferta për oferta pune. Kështu që dhe ajo zona aty ngjelet goxha e preferuar edhe për qeramarrjen. Kjo ndikon vetëm kryesisht te qeramarrja, sepse personat të cilët punojnë në atë zonë aty do donin të kishin një pronë afër ose një shtëpi afër asaj zone aty. Për sa i përket shtëpive me qera, pra si themi zonat më të preferuara është zona e Astirit, që ngjelet e para për këtë preferencë, pastaj vjen zona e 21 vjetorit. Astiri ngjelet kryesisht sepse është një zonë që trajton çmime më të pranueshme dhe më ekonomike nga gjitha zonat e tjera. Pastaj fillon komuna e Parisit, më pas vjen zona e Don Boscos, së fundmi ka pasur një rritje zona e stacionit trenit, pra rruga e Tibrës, ajo zona aty. Më vonë pastaj vjen zona e qytetit studenti, ambasada, kjo për shkak se studentët preferojnë ato. A janë këto zona ato të cilat pasqyrojnë realisht, le të themi, këtë situatën e tregut imobiliar, ku ka shumë transaksione dhe larg, le të themi, atyre çmimeve të çmendura që shpeshherë dëgjojmë? Po janë zonat që pasqyrojnë kryesisht çmimet reale, ato që janë më të pranueshme nga qytetarët. Janë zonat më të preferuara dhe janë në përputhje me tregun e real. Kryesisht për qerat janë zonat që pasqyrojnë realitetin. Për sa i përket kërkesës dhe kjo ndodh e njëjta gjë edhe për blerjen e apartamenteve, kryesisht përsëri ngjelet në vend parë zona e Astirit për blerjen e apartamenteve. Së dyti pastaj nuk vjen zona e 21 vjetorit, por vjen zona e Freskut, që ngjelet e preferuar për blerjen e apartamenteve, pastaj vjen 21 vjetori, vjen zona e liçenit të thatë ose kopshit botanik në atë zonë ande, më pas vjen zona e Yspërishtit, kombinatit, së fundmi në atë zonë aty janë për goxha ndërtime dhe interesante. Për sa i përket në vazhdimsi vjen zona e Lidemit, tregu elektrik, dhe aty janë për ndërtime të reja, kryesisht janë të preferuara. Komuna e Parisit ka pasur një trend më të lartë më përpara, tashmë është kthyer pak më në kurrje, dhe më pas vjen zona e Xhamllikut, Kino Studios, sepse në atë zonë janë bërë goxha ndërtime të reja. Pra, ku fillon zhvillimi urban dhe rregullimi i lagjeve, si thua, dhe ndërtimeve të reja fillojnë bëhen si një lloj trendi për të shkuar për të banuar në këtë zona dhe e bën më tërheqëse sepse dhe fillon dhe çmimi fillon edhe pasqyron atë realitetin e tregut. Pra këto janë zonat kryesisht. Do të thotë që zonat e tjera janë më pak të preferuara, por kërkesa është më ulët sepse direkt fillon ndryshimi i çmimit. Pra fillon ajo pjesa që nuk pasqyron më realitetin e çmimeve. Po të vim në zonën e rrugës Elbasanit pak më këtej, fillon 3.000-4.000 euro metër katror. Larg mundësive dhe logjikës ekonomike të shumë qytetarëve. Por unë do doja t'ju pyesja, kush janë qytetarët të cilët blejnë aktualisht dhe a ka të huaj ndërto? Pyetja e fundit pasi jemi në fund të minutazhit. Emigrantët gjithashtu, kush janë konsumatorët më të mëdhenj të tregut imobiliar? Të huaj kryesisht janë për sektorin turistik, pra kryesisht në Sarandë blejnë,
dhe e përdorin këtë edhe për miqtë e tyre edhe të tjerë. Për shembull, vitin e kaluar më vjen një miku im nga Roma, është një person i rëndësishëm andaj dhe kërkonin që të bënin një investim për shembull të tipit multiproprietà, quhet në Itali, që do të thotë bashkëpronësi. Ata donin të blenin disa apartamente të ndryshëm, unë bashkë me ta i kam shoqëruar në Sarandë dhe zonat e poshtë. Ata donin të blenin disa apartamente dhe këto apartamente donin të linin me një administrator i cili menaxhonte dhe këtë e ndanin për sezonet e plazhit. Nëse nuk e përdorte vetë, për shembull, nëse atij takonte 15 ditë i parë i korrikut dhe nuk e përdorte vetë, mund ta linte me qira dhe mund të përfitonte në një të ardhmë nga kjo gjë. Frika e vetme tyre ishte zakonisht jashtë shtetit ekzistojnë të mënyrat e zënies së shtëpive, pra hyn dikush tjetër dhe të zë shtëpinë, ata kishin frikë nga kjo pjesë, ishin të pasigurt, por gjithsesi e morën në konsiderat formën e këtë lloj forme investimi. Për sa i përket Tiranës, ngelet gjithmonë pjesa e këtyre faktorëve ekonomik, pra ndërhyrja e bashkisë për një kredit të butë, për një formë tjetër, këto ndikojnë shumë. Investitorët huaj momentalisht nuk besoj se do të ketë interesim sepse për shkak të situatës, por gjithmonë ngelet për të parë në vazhdimsi.